Në kupolën drejtuese të policisë së shtetit, institucioni që duhet të jetë garant për zbatimin e ligjit, ka zyrtar që e shkelin hapur atë. Zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Albert Dervishi, dhe drejtoresha juridike në këtë polici, Enkela Prifti, janë personat që me ndërgjegje të plot nuk zbatojnë një vendim gjykate në dëm të një biznesi të madh prodhues. Dy zyrtarët, duke injoruar në mënyrë të paprecedent vendimin e gjykatës, pengojnë punën normale të një prej bizneseve prodhuese më të mëdha në vend, Bira Tiranës, duke i mbajtur asaj të bllokuara mjetet e transportit, edhe pse gjykata ka dhënë vendim të qartë për lirimin e tyre. Automjetet e shoqërisë tregtare Bira Tirana u vendosën në alert pas mosmarrveshjeve që kjo kompani kishte me një tjetër shoqëri tregtare. Një vit më parë gjykata vendosi pezullimin e gjendjes së alertit, por policia e shtetit hesht dhe nuk njeh vendimin e gjykatës, duke mbajtur ende të bllokuara makinat e kompanisë. Shoqëria tregtare Bira Tirana po përballet prej rreth një viti me burokracinë dhe pingpongun që bëhet me sektorëve të ndryshëm në institucionin e policisë së shtetit. Albert Dervishi dhe Enkela Prifti nuk japin arsye për mos zbatimin e vendimit të gjykatës dhe nuk dihet se çfarë i pengon të mos i kthejnë kompanisë pronën e vet. Me denoncimin e këtij rasti në News 24 një ditë më parë, në adresë të televizionit, mbërritën 10 denoncime nga qytetarë që janë përballur me burokracinë e policisë së shtetit dhe zyrtarëve në fjalë, duke mos gjetur dot të drejtën e tyre, raste që do të bëhen publike në ditët në vijim.